Apo fillojmë koleg, ju los për vëmendje. Atëherë mirë mëngjesi edhe njerë, përshëndetje për gjithë, mirë se keni ardhur në seancën e tretë me radhë të rregullt të Komandit Komunal në Shtime, i nderuar kryetar Aliu, të nderuar drejtor prezent, kolega asamblesë, media lokale, shoqëri civile, të dashur qytetarë të komunës së Shtimës. Sot po fillojmë me seancën e tretë me radhë. Materialin po besoj të gjithë kolegët asamblesë, duket që kemi probleme teknike. Po besoj që materialin gjithë kolegët asamblesë të keni marrë me kohë. Për sot kemi para pa gjithsej 9 pika të rendit ditës. Korumin e kemi, në sallë janë gjithsej 20 asamblesë, një mungon. Po vazhdoj me lexu rendin e ditës si zakonisht, do të thotë pika e parë e rendit ditës është shqyrtimi i ekstrakt proces verbalit nga mbledhja e mbajtur me datë 24/2/2025, rishikimi i rregullores komunale për taksa, tarifa dhe gjoba për vitin 2025, NPI V09 fraksion 23 të datës 27/1/2025, si pas rekomandimeve të Ministrisë së Shëndetësisë me numër 05/1376 data 25/2/2025. Pika 3 është pasqyrat financiare për vitin 2024. Pika 4 është propozim për ndarjen e të hyrave të bartura nga viti 2024 për vitin 2025. Pika 5 është propozim vendim për shpallje me interes të përgjithshëm të objektit avaresë banesor përballë komunës me komplet njësitë e saj dhe ngasërën kadastrale me numër P-viz 01667-1, zona kadastrale Shtime. Pika 6 është shqyrtimi i rekomandimit NPI V09 fraksion 90 data 12/3/2025 të Komisionit Vlerësues për dhënien në shfrytëzim afatgjat pronën e palojshme komunale në zonën kadastrale në Davidovc. Pika 7 është shqyrtimi i rekomandimit NPI V09 fraksion 60 data 13/3/2025 të Komisionit për emërtimin e rrugëve dhe shesheve në komunën e Shtimës. Pika 8 është shqyrtimi i rekomandimit NPI V09 fraksion 109 data 26/3/2025 të Komisionit për ndarjen e çmimit nderi qytetit të komunës së Shtimës. Dhe pika 9 është pyetje dhe përgjigje. Do të thotë sot këto janë 9 pika të cilat janë para po për këtë seancë. E hap diskutimin nëse dikush nga kolegët ka rreth rendit ditës. Urna zotri Gashi, më falë. Zotri Mujuta. Faleminderit kryesues, përshëndetje për kryetorin, për ju, drejtarët, kolegët asamblesë, përshëndetje edhe për qytetarët e komunës së Shtimës. Faktikisht me pikat e rendit ditës po pajtoj preashtim me propozim vendimin për shpalljen me interes të pika 5 të përgjithshëm për objektin. Këtu kisha propozu që kjo pik të hiqet ka rendi ditës dhe të shtyhet duke i po rrethonat dhe gjitha shqyrtimet që i kumbo rreth së çështje ndaj këtij objekti dhe pronësit aty në pronarëve, ku na donin edhe disa pronarë, jo pronarë qytetarë të Kosovës, po na dolin veni tjetër. Kisha pos dëshirë që kjo pikë shtyhet edhe të mirë një ekspertizë pak më në detaje, se kisha edhe kontekstet gjyqësore, kisha prunë që nuk dihet titullari i saj, që është një kogja begin në sjell disa sfida dhe probleme. Në vend pikës 5 si propozim, kisha pos dëshirë tjetë propozim pika 5 raportim nga Komisioni për emrimet e objekteve publike. Të paktën ky komision të i përfshin gjitha komisionet tjera që e kanë kryer një punë dhe kemë rekomandime nga komisionet tjera.
ky komision as nuk ka pru rekomandim dhe as nuk i dim deri ku kanë rri. Mirë, si propozimi imi është që komisioni për emrimin e objekteve publike të paktën tjetë rendite dhe kryesuesi apo antarët, po kjo përgjegjësi i takon kryesuesit të këtij komisioni, të vjen në kuvend dhe të raportoj për procedurat deri ku kanë arrit ky komision. Këtë propozim kisha pas shef që gjithë asamblesë ta mbështesin, që ta dim ku jemi me punën e këtij komisioni dhe të jetë pikë e renditës. Faleminderit, kaq kisha. Faleminderit zotëri Mujota, dikush tjetër? Zotëri Ramusa, urna. Faleminderit kryesues, përshëndetje për juve, për ekzekutivin, kolegët e kuvendit, pranishmit sall edhe të gjithë qytetarët e komunës. Megjithëse ato shka po ta ndërmend ta them, e the edhe parafolsi, si grup parlamentar kërkojmë që pika 5, që është propozim vendim për shpalljen me interes të përgjithshëm të pronës, të shtyhet për mbledhjen e radhës për shumë arsye që u ceken edhe nga parafolsi. Qytetarë nderuar, unë ju drejtohem juve që ky objekt ka shumë probleme pronësore. Unë para vetes e kam një listë të disa pronarëve, që dikon mbi 10 pronarë dalin që janë nga Kraleva, një qytet i Serbisë. Unë jam i sigurt, kryesor rri maj disiplinun kur bisedoj unë. Maj qetre, merr shprehje kulturore. Se shumë i pakulturuar je. Sinqerisht po ta them. Kur bisedoj unë, kur diskutoj unë, e kam drejtë më thoshën, ti veç mund me na Vazhdo zotëri Ramusa. Para vetës e kam një listë që figurojnë mbi 10 pronarë që nuk janë nga Kosova. Unë jam i bindën që këta pronarë janë uzurpatorë, se ky objekt është ndërtuar para luftës. Edhe nuk i kanë pronën legjitime që e kanë bërë me njerëz, po e kanë uzurpuar. Prandaj deri të zgjidhen këto probleme, nuk e shoh të arsyeshme unë që të nxitohemi edhe të marrim vendime që me taksat qytetarëve të komunës tonë të pasurojmë edhe një herë qytetarët nga Kraleva. Kështu që si përfundim, si grup parlamentar, propozojmë që kjo pikë e renditës të shtyhet. Plotësisht jemi dakord që në vend kësaj pike ta shtojmë një pikë shtesë. Siç e dini, si kuvend e kemi themeluar një komision për emërimin e institucioneve publike. Komisioni nuk është të bu mbledhjen e radhës, me sa kemi informata. Ta dim se kush po e bllokon këtë komision. Pse po e bllokon dhe me çfarë prapavije po e bllokon. Kështu që propozojmë që si pikë shtesë te pika 5 të vjen kryetari i komisionit edhe të raporton kuvend për mbarvajtjen e punës komisionit. Faleminderit. Faleminderit, zotëri Ademaj. Faleminderit kryesues për fjalën. Përshëndetje për kryetarin e komunës, anëtarët e kuvendit dhe gjithë të pranishmit. Ne si grup LDK-KR e përkrahemi rendin e ditës sipas propozimit të kryesuesit. Faleminderit. Faleminderit, dikush tjetër? Ders kemi të paraqitur. Faleminderit, unë fillimisht kemi një propozim që mbështet edhe Partia Demokratike të zotëri Mujotës, por paraprakisht do ta udhën votim rendin e ditës ashtu siç ka ardhur, dhe nëse nuk kalon atëherë e fusim votim edhe propozimin tjetër. Kush është për që rendi i ditës kaloj ashtu siç ka ardhur edhe në adresat e juaja? Kemi 10 vota për, kundër, kemi 10 vota kundër, atëherë përdor votën e dyfisht dhe është që është për dhe rendi ditës kalon me votën e dyfisht ashtu siç ka ardhur. Nga unë si kryesues me propozimet e ekzekutivit dhe kryetarit Aliu. Faleminderit shumë. Vazhdoj me pikën e parë të rendit të ditës, që është shqyrtimi ekstrakt proces verbalit nga mbledhja mbajtur me datë 24/02/2025.
A ka dikush rreth proces verbalit? Zotri Mujota prapë ka kërku fjalën, urna. Faleminderit kryesues, me keqardhje po tham, në padrejtësi dhe në mungesë të anëtarëve, të gjithë anëtarëve prezent, ti si kryesues përdor votën e dyfisht për ta kaluar rënien e ditës, kështu që unë e liroj këtë mbledhje dhe nuk jam pjesë e mbledhjes, se më duket padrejtësi me votën e dyfisht me kaluar rënien e ditës në këtë mënyrë. Të paktën lypa mbështetje për gjithë asamblezëve që kjo pikë shtesë futet në rënien e ditës, mirë po peshoj që këtu ka dallime shumë të mëdha dhe unë do ta liroj mbledhjen, ju vazhdoni me punën e ju, unë e liroj sollën. Faleminderit. Faleminderit zotri Mujota. Unë e përdor votën e dyfisht ashtu siç e thotë edhe ligji dhe rregullorja punës së kuvendit. Dhe unë realisht kur jam kundër rendit ditës që unë e kam propozuar dhe e kam sjell tek jo, atëherë besoj që është reale, kështu që unë nuk mundam me dal kundër rendit ditës që e kam nënshkru dokumentin vet. Megjithatë, është e drejtë gjithë secilit edhe me qëndru në sallë edhe me lëshu sallën. Dikush tjetër? Zotri Ramusa. Kryesues, plotësisht ki drejti me përdor votën e dyfisht. Po nuk besoj që është etike më përdor vota dyfishtu kur na kërkum që me orën e anëtar i komisionit për emrimin e publike me raportu para kuvendit kur kuvendi ka themeluar komision. Ka kërkesa të personalitetet të shuara të komunës sonë për emrimin e publike. Unë mendoj që është jo etike edhe për komision, po është jo etike edhe bllokues të këtij komisioni që e bllokojnë këtë komision. Unë mendoj që ti sikur të ishte pak ma nivel detyres, ka vy që me votu pro opozitës në këtë rast. Kështu që kryesues, përfundim, jam të e përfundu, më falë, se përfundoj. Kështu që edhe na si grup parlamentar nuk e shumë të arsyeshme me qëndru në këtë seancë. Faleminderit. Faleminderit, dikush tjetër? Zotri Gashi. Faleminderit kryesues, përshëndetje për kryetarin, për ju, të gjithë kolegë asamblesë dhe asambliste, drejtorat dhe në qytetarët e komunës së Shtimës. Falë, zotri Gashi, të lutna. Pikërisht, falë për shkak regjia, është në rregull gjithçka? Rregulla vazhdo. Pikërisht të rendi i ditës desha të marrë fjalën e vonë kur në parim dhe ligjërisht ne dimë se rendi i ditës caktohet nga kryesuesi dhe nga kryetari, por materiali i mbledhjes së tretë rregullt nuk na ka ardhur në mënyrë ligjore siç parashifet në 7 ditë të punës. 7 ditë të punës të shpërndahet materiali i kuvendit dhe materiali na ka ardhur i përgjysmuar. Une me parafolës të cilët e ngritën si shqetësim të pika 5 propozim vendimin për shpallje me interes të përgjithshëm të objektit afares të banesor për ballë komunës. Në mbledhjen e kaluar përkrahum pozitën nga ona e diskutimit të LDK-s dhe VV-s, të cilën e lëpën sqarim rreth kësaj pike të rënit të ditës një kompletim të dokumentacionit. Ai kompletimi i dokumentacionit na ka ardhur fore mund themi i kompletuar, na ka ardhur i përgjysmuar, kur me ato na kanë ardhur vetëm fletat poseduese, nuk na kanë ardhur diçka tjetër. Edhe në mbledhjen e kaluar une poshti te koalicioni siç po hat profa KR LDK, këta kanë te ngritja pazore apo mund themi thjesht e rebelimi i mbledhjes së fundit, edhe une ngrita si shqetësim në noftën e Bajramit nuk mundesh me ushqy qëronin. Dhe tashti peshomi si është një parodie me këta, po mbi gjitha do të mi pos parimet e shnosha rreth interesit qytetar. Parimet e shnosha rreth interesit qytetar, mendoj se të ky duhet të ashtu siç është zotuar ekzekutivi, duhet të kompletohen dokumentacionet për thonë, nuk është një punë e lehtë të mirët ky vendim, është një punë bajage serioz dhe unë si kandidati i pavarur dhe përfaqësues e PDK-s, të cilët e kërkuan një pikë shtesë dhe kjo pikë të tërheqet, unë mendoj se
Edhe te komisionet, formimin e komisionet e kemi bën një punë baja keqen. Kemi formu komisionet të cilët puna nuk është ka punuar, veç kryetor po vrehesh, edhe unë mendoj si kryetori do ta ketë punën e vet, jo të ndikon të Zotri Goshi. Të lutna mos ta keq përdorë mikrofonin. E kena kaluar endin e ditës. E kena kaluar endin e ditës, të lutna është pika e parë e rendi ditës. Rregull është të nderuar s'ka korom. S'mon me fol pa korom, a besni. Të nderuar qytetar, mirë që jemi live dhe qytetarët e komunës së Shtimes se shohin se çka është në gjendje opozita sotit të bëj. Këta nuk kanë asnjë interes qytetar. Këta janë njerëz që nuk dojnë projektet e mira për qytetarët me kalu në këtë sallë të kuvendit, që është pika e 5, që është propozim vendim për shpallje me interes të përgjithshëm në objektin apares të banesor për ballë komunës me komplet njësitë e saj dhe ngallësrën kadastrale që e thash më herët. Ky projekt jënë ndarë 3 milion euro që të bëhet një park apo shesh në qendër të Shtimës dhe të rënohet një objekt i cili kemi dokumentacion jo vetëm ne si komunë, po edhe nga Policia e Republikës së Kosovës, përkatësisht stacioni në Shtime, që ky objekt po përdoret vetëm për gjërat këqija dhe dukuri negative. Ne kemi kompletu gjithë Londën, edhe drejtoria, edhe ne si kuvend, edhe sekretariati, po kemi marrë edhe një dokument edhe nga stacioni policisë të cilin e kanë gjithë asamblesët që janë këto, po ata që tani kanë liru sallën, por ata nuk dojnë me i pa projektet duke e zhvillu Shtimen. Ata dojnë me sabotu kuvendin edhe me pengu që nga fillimi i kësaj legislature ata çdo herë në momentin që kanë pas mundësi e kanë bloku këtë kuvend, duke bloku çdo herë edhe buxhetin, duke bloku çdo herë projekte të mirë qytetarëve. Sot pas kanë zgjedhur që ta sabotojnë në sallën e kuvendit dhe të mbesin pa korom që mos të zhvillohet kjo seancë, të cilën e thash që në fillim që janë 9 pika dhe secila është më e rëndësishme se tjetra. Unë nuk di çka të them, dua të them që shefi grupit parlamentar nga PDK në koordinim me asambleistën e vetë quajtur që është i pamvarur dhe asambleisti tash i LB-s, zotri Gashi, dhe ky koordinim i tyre por mos me qëndru në sallë është më shumë se keqardhje, sepse sot tregojnë që këta janë gjendje me që deri në 6 mujorin e fundit ku ne si kuvend nuk kemi drejt me marrë vendime dhe gjitha këto vendime që janë të rëndësishme për qytetarët mos me u zhvillu dhe komuna Shtimes dhe qytetarët e Shtimes ta humbin një projekt i cili do të filloj me 3 milion euro dhe vlera ati do të shkoj edhe miliona tjerë shtesë deri sot të përfundoj. Megjithatë, unë për shkak që s'kemi korom,
nuk po e përfundoj këtë seancë, do të thras jashtë kësaj salle edhe një herë shefat e grupeve dhe ta shohim se a mund ta vazhdojmë seancën apo duhet ta shtyjmë për një ditë tjetër. Derisa të konsultohemi me shefat e grupeve, atëherë për kohën nuk po e caktoj se nuk e di as vetë në sa ora mundi me u kthy në sallë, po nëse s'mundi me u kthy në sallë, atëherë do të lidhemi prapë drejt për drejt dhe do ta shtyjmë seancën për një ditë tjetër. Faleminderit. Tani shkojmë një pauzë shkurt, ora është 10:45.